Përshëndetje, sot dua të flas për Fiziosport Center. Ne kemi zgjedhur ndryshe për të komunikuar dhe për të informuar dhe promovuar Fiziosport Center. Ne kemi zgjedhur rrjetet sociale për të informuar publikun e gjerë mbi fizioterapinë dhe kompetencat e fizioterapistit, por mbi të gjitha mbi risitë e Fiziosport Center në tregun e mjekësisë rehabilitative të fizioterapisë në Shqipëri. Ndryshe nga shumë kolegë dhe qendra rehabilitative në Shqipëri që promovojnë punën e tyre dhe risitë e tyre duke shkuar nëpër televizione, ne kemi zgjedhur diçka ndryshe. Kemi zgjedhur rrjetet sociale për t'ju informuar se përse duhet të përzgjidhni Fiziosport Center, sepse jemi qendra rehabilitative e vetme në Shqipëri që flasim me standarde dhe për standardet, siç janë ato të AINFOM. AINFOM që është siguri dhe cilësi në shërbimet e fizioterapisë botërore manuale neuromuskuloskeletike. Ne flasim për Maitland Concept, autorit më të madh të fizioterapisë botërore manuale neuromuskuloskeletike, si qendra e vetme që ka përfunduar të gjitha nivelet e tij. Ne flasim për OMPT, Orthopedic Manual Physical Therapist, që është titulli më i lartë në terapi manuale neuromuskuloskeletike, si qendra e vetme që ka këtë titull në Shqipëri. Ja përse duhet të përzgjidhni Fiziosport Center. Faleminderit.